pjatë e Stalin që i ne që mbeti bosh. Kë i shte indoktrinimi. Ja sa i kohë, unë alan këto momente për të theksur kushtet në të cilat u zhvillua revolucionit demokratik. Këndër kujt u zhvillua e revolucion? Këndër kujt? U zhvillua këndër një sistemi monist një sistemi i cili nuk pranon të pluralitetin. Po sot, ku jemi? Sot, Durësi dhe Shqipëria janë 32 vite lërë nga jo për juvë. Po me gjithat e sot, për sëri, ne jemi ndonjë një monizëm, absolutisht, më të fuqishëm, më të fuqishëm, se sa monizmi i vitit 91 kjo është të vërteta. Sot jemi në një monizm i cili Ushtron shtron bi qëtëtarë shqiptarë të gjitha lojët e dhunës, përfshi dhe dhunën e teknologjive me moderne. Sot jemi në një monizm që vret gjdo dit shpresën e trive Në qofë se Në vitit 91 Shqiptarët të dynën drejt gjemive U dynën sepse Gdhieshin dhe ereshin në dhimjet e uriz dhe të mjerimit Kjo nuk është të vërtetë sot Nuk është ta situat Por sot janë njerëzit më vrar Për shkak Se drejta